sa ja jep vlerën Kurani familjar të femrës, se sa ja jep vlerën Kurani familjar të respektit të prindërve. E Jakubi a.s. i pyet i bitë dhe, i pyet i bitë tre pyet, ta o biteni. Ta bënë të më të regojnë ta qëka është nëna, qëka është baba dhe qëka është vladi. Këto tre pyet ju a bënë gjendet dhe. I vetëmi kjo përgjit ishte Jusufi a.s. Dhe i tha, baba ta në shtirë, nëna në shmëshirë, ndërsa fëmijëta e vladi janë frutë. Mandej e pyet Jakubi, tha pse baba në shtirë, nëna rahmet e fëmijëta janë frutë. Tha baba në shtirë sepse a e ndanë një pjesë për trupit të ti dhe ta jep ti. Po tha pse nëna rahmet, se një e qëtë me e vogël e fëmijët, nëna në një herë zgjohet. Në një herë zjohë, të regonë më shirë, rahmetin e ti, butësin e saj, të regonë dhe e vladit. E përse ta djallit ta frutë, ta nëse burit dhe gruaj, kanë ta mërdhënje të mira, me zveti, kanë muhabet, shkur shqip, Allahu dhul gjelal ta ojef ta një e vlad. E vladit ta për këto di, për burin dhe gruan, të cilët kanë muhabet ta në shkrut, është një nëti Allahu dhul gjelal. E ne vëzër, sot kujti themi,